Jemi live, do kalojmë për Angli. Ela pedja, ja ku ju kam paret, ja ku kemi edhe kartë. Spanjolle, respekt o plak. Jemi në Dortmund. Ja ku kemi edhe pasaporte shqiptare, nuk i qefëm. To Albania. Ky është respekte, që nuk e ha kari për shembull, e kupton? Tani kemi orarin për nisje, po do kaloj, a inshallah kalon. Po çfarë thuhet u ta Allah, vëllai. Vëllai, po jemi me rob të aman, po të çojnë Angli, po të çojnë bësh qima që duan lek. Ku në Dortmund lal? Në aeroport. Manje i këtë, lani dhomët. Manje këtë furçe, lani dhomët. Su vjera zgjide, je. Rrugëve jo, fle për jashtë, pa mo, higjena është e pas. Lau më të qif kinaro. Lau më të zgjip si i mundit. Mani higjienën, se jeni bo lobak, do një gruje. Ju si një dët, vetën tuj mbyth, mbyth qima, mani parfuma. Parfumosni, mos dini si kot pala.